Gunsin dhe Virgin, Paljokaj nuk gjuan për 3 pik, dhe për tonë deri në fund për mrekuli atje. 27 pik ishte më meritori për atë fitore, përsa ishte vendimtar edhe një treshe kësaj here e Jan Paljokaj ti fillestare prej 0-5. Edlur Davis nga një pozitë e vështirë aty për mrekuli atje, qmendët mjë ti të qëlloj me treshe prej këtyre pozitave. Pick and roll atje jetë miri për Arjanin, betët i vetëmuar, tenton për treshe dhe përgjigjet në Larry Thomas e ka koridorin e lirë dhe për tonë realizon deri në fund. Brojtje e do... Opa! E vjedh atje 4 pik eksprese të Larry Thomas. Baritëm atomik sonte. DeAndre Davis! Ajajajajajaj. Po 2 minuta të fundit, një seri prej 10 me 2 në anën tjetër. Për mrekulli deporton Alonzo Verge Juniori. Adarin javën e kaluar zbuti avantajin e të mërkurin e parazoj dhe sonte me të vërtet. Larry Thomas për Hallin, bukur atje për mrekulli. Sonte po kemi probleme grafika. Dhe tentim treshe në qastet kur i duhet skuadrës. Musa Mala e gjenë atje të vetmuar Arjanin, dhe për tonë Arjani eshe koridorin, për sëri luftëtari i heshtur Jimmy Hall, Alonzo Ford Jr. Për gzimin edhe një herë tenton, edhe një treshe, dy herë, Gzim Orina, kapiteni, dyja skuadrat për kualifikim në finale ku fituesin e pre Trepqa, Edlur Davis nga një pozitë e vështirë, dhe është duke i qëndruar. Ati Arjani e blokon valonin. Opala! Për sëri është aji kapiteni. E këthën të nëzbiti shpejt lëviz topi. Koli vetëmuar. Dhe edhe një treshe, dy treshe të një pas njëshme. DeAndre Davis. Ajsa bukur atje asistan Larry Thomas. Top kemi një mismatch. DeAndre Davis pranë në mbetët shumë ljarë atje. Vërgjit dhe... DeAndre Davis lufton kërcen në sulm edhe një herë, dy kërcime në sulm, herë, dy treshe dhe ndaljet, mirë po në anën tjetër nga këndin, nga pozita. Problem për të liruar nga topi, Larry Thomas të rihiqet atje dhe tani edhe Thomas. Të pjesës e par, Thomas i vetmuar DeAndre Davis, e pa Thomas, dhe asistoj për mrekuli duke rikë thyre përsinë 33-32. E blokon, Vërgj usa bukur atje, si kur se parës peja, jo dhe bashkanë qëmë parës, ja servoj një banane, por s'ka kush ja servon bananën, Vince Colley Bone, i vetëmuar atje Lisi, pivoti miri Lisit, për mrekuli edhe Lisi, realizarët e ti, ty fishon atje Arjan Qalaku, Nesbit, për mrekuli, Bunjaku asiston Nesbit, Thomas, pick and roll me DeAndre Davisin, i cili lanson qëllon. E organizon sulmin. Opa, ja dorzon topin në dorë. Vërgj juniorit i cili depërton dere në fund dhe realizon. DeAndre Davis prapa shpinës, i vetëmuar ishte Edlur Davis. Davisi për Davisin i cili realizon treshen. 44 me 45 Edlur Davis, Hall dhe Grimes luftojnë. Hall lufton atje dhe realizon për të rikëfyrë në 46 me 45. O prezenca ti si e ndryshim atje Jan Paljokaj. Ishte dyshe. E barazohet rezultati. DeAndre Davis i vetëmua. U qëfar mbrojtje, Valon Bunjakot kundër sulmi shpejt. Alonzo Verge Jr. Thjesht bukur. Verge eshe Janin e vetëmuar i cili lufton atje. Lufton Alonzo Vërgje, kap këtë top, kundër sulmi shpejt, Jan Paljokaj, realizon për... I vetëmuar është Musab Mala, për nuk po e shohin tani uvonuan, depërton Musabi për mrekuli atje në thelësi, depërton dhe realizon të insiston në aksionet të ti. Cili e këthen topin të Bunjaku shpejt, levizi vetëmuar mbetet Bunjaku, i cili realizon asistim e fort tani e pejës në këto qaste, Nesbit lufton atje për mrekuli. Arjan Qalaku nuk për shohin, mirë po, Mala vendos për Jimmy Hallin në thelësi, Paljokaj dhe Qalaku, Paljokaj mbi Qalakun, Jimmy Hall edhe 4 sekonda,
Tenton për treshe dhe edhe një herë Musabi. Tentim për tri pik, kynë e del mirë, po Gzi Morina lufton, shënon, e fiton duelin Hall me Gzi Morinën, luan një me një nga koshi në kosh, rethin mirë po Koll me kërcim në mbrojtje dhe kundër sulm, vendos të shkon deri në fund, deporton coast to coast. Aksioni Knej vazhdon dhe për mrekulli Lis Shoshi, Arjan Çallaku e ka koridorin e lirë nga ana e kundërt, barazon rezultatin, tërhesh për Faneli dhe i thot qushko atje ullu dhe hin loj vërë juniorit Mijovici, tentim për tresh, Nesbit atje dhe kosh foul, Hollin a do të tenton për treshe Palokaj, Bukur atje bashkunon me Nesbitin i cili asiston Palokaj, treshen e lanson Gzi Morina, Edler Davis, dhe 4 minuta 13 deri në fund, Mala në këto qaste e shkëput Gzi Morina, mbyll mirë atje Edler Davis, kundër sulmi shpejt, edhe Arjan Çallaku në asistim, Jan Palokaj do të kthehet në lojë, Musa Mala tenton dhe me treshe rezultatin e kthen në favor të 5-7, doli pas asaj treshe në e përsi, por u kthye në lojë, drama vazhdon, tentim për 3 pik, qëllon Diandre Davis, Vince Cole në tentimin e ti të parë, realizon, 86 me 81, 3-3 ka qenë sonte, parës i qëlloj të dyat, edhe tash është i sakt, 7 pike përsi për Golden Eagle Ullin, Arjan Çallaku, lëvizje mashtruese ti dhe treshe Arjanit për shkon topi shpejt, Arjan Çallaku, tenton për 3 pik dhe Golden Eagle Ulli është në finale. Rami Hadar për shëndetet atje dhe uron Petar Mijovicin, çfarë serie gjysmëfinale e adhuruës të basketbolit.